Në falë, në falë. Po ju lutëm të një, kjo nuk është asë ushtari, i kujt, fare, nuk është e blakë. Në falë. Nuk është. Asë nuk ta një ushtri, fare, nuk është e blakë. Asë nuk ta një ushtri. Po, jamës. Po, freskohen në djelë, shumë në hirë. Kështë me skinë, më kështë bëzë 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 Zi po presë të vija i prajnë nesër. Falje për erë të tre, do të prekohësht, do të dalë shë shpjatë dhe më duhe falje. Shë kur kalon të kur. Po ma ta komplimenta. Zi në kërë ishtë kërë, që si në do të gjithëtejme të shpi, dhe ja shaj, dhe ajo tjetra gjë. A, përskinu, shi që qita kjo. Kjo është situatë që më bëri mua kje. Shui bje, shui bje. Po ma e Graciana, ma e më muaj njëna do. Më po s'kena, po rrimë aty për cigare, në ratë. Në shoshe e kuzën, në të mundin dojnë se kërë. Po i këto kërëciano. Më faqë për të i këto kërëciano. Që është, që vëzjeshtë? Komplet. O, ato? Që shkjo? Që këmbo? Më më të mëna për cigare. Që këmbo? Që këmbo? Që këmbo? Që këmbo? Që këmbo? Që këmbo? Fund. A, bravo. Tre faqe. Dhe mendon se ke hi e ti të matë në shumë të gjë. Me këtë situatë. Një, dy, tre, katër, pes. Ups. Një tre faqe. Edhe ishë mustaqë se i këtë rralla, nuk shkonjë. Egla. Ski ka hi e. Bojë më mirë me lapsi që të bërëm. Ska hi e. Qarë dhe thotë? Qarë dhe thotë? Më nëzore komën. Të shkonjë. Më anë thadje. Më anë thadje e se ti mërë dhe rogë. Po bën lojt madhe, mos ja vërë. Merë dhe rogë. Po bën lojt madhe. Se vit merë dhe rogë. Se se mbalon. Po, se ka tërguar një lejnë, se ka tërguar se unë nuk duhet ishën e këtë shtëpi. Se se mbalon dhe? Si pas jetë mire, unë nuk duhet ishën në shtëpi. A, o kemë vëgjën në prajnë në dojë. Që ku libruar. Romeo, bora. Romeo, do shkoj dhe në materi, për 2 minuta a qo se kur të vesh, do më gjesh, por i dhe me më gjithë tëtë, okej? Shqipë të thonë dhe glanë të moment. O, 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 dashuri, dashuri, o, o, enguca, dashuri, enguca, në dashni. Edhe unë putë ngutë stilë në dashuri. Më vjen një që e kemë suar, shqipë sa e bukur është. Korean, Korean. Po ti kene për të dashë. Sa duhet përshë? Jo, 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 mos më afro, mos më afro, të lutëm, mos më afro. Pse? Së një që ka, mos më afro. Po të ri afër që të marrë që qikë energji. Energji, pse? E mori dozën. Marrë që të marrë një që duhet. Po energji pozitive. Dalose, dalose, nuk të duhet. Nuk do energji pozitive. Nuk të duhet. Po të japë energji nga këtu. E kla... Ashtu bëjë, hapsirën time dhe shle. Energji pozitive vetëm për ty se ke nevoj për dashë. Korean love. Bukur. Korean love. Yeah. Yeah. Pse Korean love? Pse nuk je Albanian love? Pse Korean? Ka lidhje me Albanian Korean. Edhe kjo nuk është Albanian që bëni ju. This is Korean. Kjo është Korean. Kjo është Albanian. This is Korean. Kjo është Korean. Kjo është një shenjë internacional. Ah, internacional. Anglat pref, të thuaj. Anglat pref, nona ime ka pas tëmë. Dhe i ka këto shprejt e gla. Shprejt e bukra që më thot mu e gla. Edhe uenë që kemi. A, uenë që. Uenë që, po ashtu fix. Dhe thoshtë e gjyshi. Sa dje që jam servit, marrë dhe rogë.